Një tjetër shtetas iranian është dëbuar këtë të diel nga Shqipëria. Drejtoria e kufirit ka firmosur shpallje non grata për Ehsan Bidin. Dëbimi i tij ishte parashikuar në muajin gusht, pasi dyshohej si infiltruar i qeverisë së Iranit brenda kampit MEK në Manz. MEK reagoi duke thënë se Ehsan Bidi ju dorëzua forcave irakene më 19 prill 2012 dhe ka ardhur në Shqipëri nën kujdesin e regjimit iranian dhe me pasaportë iraniane, duke shtuar se që në vitin 2012 ai nuk ka qenë në asnjë vend me MEK. Pak ditë më parë policia e shtetit arrestoi një 45 vjeçar nga Irani, pasi futej në mënyrë private në telefonat e personave të tjerë për të vjedhur të dhënat personale. Edhe ky i fundit ka qenë kundër kampit të MEK. Nga vendi ynë janë dëbuar dhe shpallur persona non grata rreth 80 persona të huaj për veprimtari të dyshimta, kryesisht shtetas iranian. Më herët Shqipëria vendosi të shpallë non grata dhe 2 përfaqësues diplomatik iranian, ndërsa në dhjetor të vitit 2018 qeveria shqiptare dëboi edhe ambasadorin dhe një diplomat të kësaj ambasade për cënim të sigurisë kombëtare.